Në ditën e 22 të protestës së opozitës përpara kryeministrisë, kreu i Partisë Demokratike Lulzim Basha i ka bërë thirrje kryeministrit Edi Rama të ndërhiqet. Sipas Bashës, krijimi i qeverisë teknike do të jetë garancia e vetme për zgjedhje të lira dhe të ndershme. Ed mashtruesi na pas ka thën integrim para se të jetë vonë. Oh. Integrim para se të jetë vonë? Mos ju duket gjë si kërcënim apo jo? Apo e kam gabim? Kë kërcënon ky? Kërcënon Gjermaninë. Kërcënon Europën. Mi integroni para se të jetë vonë. Po ai ke bërë detyrat e shtëpisë, o Ed mashtruesi? Ai ke luftuar krimin? Jo. Në vend që ta luftoje, e ke marrë dhe ke ulur në parlament, e ke ulur në kryet bashkive të vendit, i ke dhënë pushtet maksimal, drekon e darkon me kriminelet me nam të Shqipërisë, ju ke dhënë qelsat e doganave, policisë, tatimeve, institucioneve kryesore shtetërore, ju ke dhënë imunitet mbi ligjin, ke kapur dy palë zgjedhje me ta, dhe do të prishësh zgjedhjet e treta në bashkëpunim me krimin. Pra, nuk e ke bërë këtë detyrë shtëpie ngjeles. Luftë kundër krimit, jo. Luftë kundër drogës, jo që jo. Luftë kundër korrupsionit, jo. Si do e fusësh, o Ed mashtruesi, Shqipërinë, Europë? Kujt i thua ti integrim para se të jetë vonë? Shqiptarët e dinë. Të djathë e të majt e din se ti me krimin e pushtet, me Shqiprin hambar droge, me korrupsionin në nivel e rekord, je sot pengesa kryesore për Shqiprin europiane. Pra, nëse të bëhet vonë për Shqiprin dhe për integrimin, nëse ke me të vërtet integrim para se tjetë vonë, jep dorëheqjen para se të jetë vonë. Largohu dhe hapi rrugë qeverisë teknike si garancia e vetme që kjo lëvizje popullore do të pranojë për zgjedhje të lira dhe të ndershme.